Pas ditën e ndjeshme u zhvilluar takimi midis Dinamos dhe Teutës në kuadër të Superligës së basketbollit për meshkuj. Një fitore e thellë djemve të detit në Aslan Rusi, duke mundur Dinamo në vendit të fundit me rezultatin 63 me 98 pikë. Kampionët në fuqi mbyllën llogaritë që në pjesën e parë, duke shkuar në pushim me 27 pikë avantazh dhe duke shndruar më pas pjesën e dytë të ndeshjes në një takim stërvitor. Pesë lojtarë të Teutës shënuan kuot dyshifrore. Teuta Basket regjistroi një fitore bindëse në javën e 18 të Superligës së basketbollit për meshkuj, duke kryesuar nga fillimi në fund të takimit pa pasur probleme në menaxhimin e rezultatit. Për sa i përket renditjes, Tirana ruan vendin e parë, por kryeqytetasit kanë dy ndeshje më shumë se Teuta.